Mirë se vini në Vision Plus, jemi në Studio Sport, sigurisht do të dielë në mbrëmje. Në këtë mbrëmje fakt do të rikthehemi, do të flasim për aktualitetin, absolutisht për ngjarjet që kanë ndodhur në vendin tonë, kryesisht vëmendje do të kushtojmë kombëtarëve shqiptarë të futbollit me ardhjën e trajnerit të ri Silvinho. Do të merremi me të për diskutuar se cilat janë objektivat e trajnerit të ri, sigurisht kontratën, lojtarët që kanë dispozicion e të gjitha për të parë se deri ku do të shkojë ky trajner i ri, është i 10-ti në listën e trajnerëve të huaj të Kombëtares. Do të flasim për kampionatin italian, Serie A, me emocionet bukura, me lot gëzimi, po ashtu edhe hidhërimi, sigurisht në një humbje të turpshme të Juventusit nga Napoli. Nga ana tjetër është duke luajtur live edhe Roma me Fiorentinën, 1-0, sigurisht që ju mund ta ndiqni në Trink, po ashtu do të flasim edhe për kampionatin shqiptar, ku absolutisht do të veçojmë humbjen e Partizanit me Vllaznin, nga ana tjetër ka fituar Tirana Laçi, por edhe Ignatia Merzenin kanë dalë barazim. Do të ndalemi të diskutojmë të treja këto çështje me specialistët e ftuar që kam në studio, Astrita Fizi, mirëmbrëma, mirë se vjen. Mirëmbrëma. Tami Koma, përshëndetje, mirë se vjen. Mirëmbrëma dhe faleminderit. Bledi Shkëmbi, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirëmbrëma Klevis Dalipi. Mirëmbrëma. Urime edhe për detyrën e re. Faleminderit. Po të urojmë live. Sukses atij. Mirë, do të nisim të flasim më një herë për trajnerin e kombëtarës, para se ndiqim material të përgatitur, do doja të merja edhe nga një opinion nga të ftuarit. Afizi, e nisim bashkë Silvinho. Si do të duk ndër emrat që qarkullonte dhe më pas ai zgjedhuri tani më deri në 2024, ky është trajneri. Ti bim kështu tamam ashtu si duhet. Si gjithmonë, siç e bie ti. Veçemën s'ka. Emrin trajneri nuk ka. Kështu që do kemi kohë të diskutojmë sepse kjo logjika e zgjedhjes të një trajneri në këtë formë s'm ka pëlqyer kur. Duke u nis gjithmonë nga emri një lojtari që ka luajtur apo një ndihmësi i trajnerit tjetër, kështu pak a shumë janë shprehur edhe drejtuesit e federatës. Ose më ka thënë kjo, më ka thënë ai. Për mua nuk ka logjik. Trajnerë që s'kan një përvojë, aq më tepër te ekipi jonë kombëtar, që ne pretendojmë për të arritur disa rezultate, nuk vjen kështu. Nuk vjen kështu, ose i jepet mundësia dikujt që dalin në skenë, nuk e di arsyeja se si zgjidhen këto. Pastaj janë të largimet që e trajnerët e cilët vinë ka herë dhe largohen më një herë. Ka dhe nga këto, si që ishte Panucci. Po, Panucci ishte rast që dhe vetë presidenti pranoi që bërë gabim në zgjedhjen e ti. Po më duke se ka bërë gabim në një përpara që se përmend, me Ari Han. Ah, oke. Okay. Po, Ari Han. Këtë rast. Kena me dosene që vjetë dy neshe dhe i. Po, dhe dosena, po. Këte janë gjerën të pasbuluar, arsujt si i gjerën. Me gjitha te, këte janë të drejta të presidentit. Okay. Nga një opinion parë, në të rikthehemi, diskutojmë patjetër me detaje. Tami, për më shumë se 2 dekada është absolutisht që i ndjek me vëmendje ngjarjet, jo vetëm kampionatin tonë, kombëtarin e futbollit, por sigurisht edhe më gjerë. Si e pe zgjedhjen e Silvinhos? Pra, kur thanë trajneri i kombëtarit do të jetë Silvinho, ndër emrat të cilat mendoheshin që mund të ishin krye. Atëherë do ta filloja kështu, domethënë, duke qenë se emrat që u përfolën, të paktën emrat që u përfolën sepse ne të gjithë detajet nuk i dim. Personalisht kam shkuar në konferencën e shtypit për të ndjekur live dhe për të mos humbur asnjë gjë të paktën nga ato që thueshin. Domethënë, çfarë thotë Silvinho dhe çfarë thonte presidenti, se fatikisht më shumë foli presidenti Duka për ato bisedat që ishin bërë, çfarë kish kërkuar, skemat, ato që janë normalisht, edhe tani gazetarët sigurisht mund t'i marrin këto burime të tjera, por kur jeni në konferencë live, domethënë, por kur mendoj që u fol Silvinho, u fol Cambiaso, u fol Di Biagio, u fol të gjithë ato, mendoj nga ato emra, sepse janë diskutuar dhe emra tjerë, por unë ato emra sigurisht. Po, paktën emra që tani, unë nuk shpesoja që do vinte Magati, domethënë, duke referuar dhe kushteve financiare, sepse kur mendoj që Cambiaso ka kërkuar 2 milionë e gjysë euro dhe ka kërkuar që kontratat mos ndërpriteshin nëse nuk vazhdonte për Evropian, sepse Evropiani edhe mund të mos shkojë edhe me Silvinhon, por ne do të bëjmë analizën se çfarë ka bërë Silvinho. Po për të kaluar, për të mos mbajtur deri atje, kemi kohë, domethënë, kupton? Sigurisht që unë do ta mbledhja sepse i bëdhin pyetje profesori, unë do ta mbledhja me dy fjalë që, shiko, lojtari i madh tani i vogël. Okej. Okay. Para gjykimit sigurisht që s'kemi pse bëjmë, por situatën e kemi këtë pushtet. Atë që. Klevis i surprizuar nga emri apo ndoshta ishe më afërt i trajnerit? Shiko, duke u nisur edhe nga rrethanat që për zgjedhjen e trajnerit shqiptar, le të themi, le shumë aq më tepër që edhe ato që kanë spikatur këto vitet e fundit, që janë përmendur shumë, janë në kontratë me klubet e tyre. Unë mendoj që edhe nga emrat që u lakuan se kush do të vinte trajner, mendoj që nuk është bërë ndonjë zgjedhje shumë e gabuar. Përse? Nuk dua të kundërshtoj fare as profesor Afizin as Tam, por që nuk e dim se çfarë trajneri është. Dhe kjo mendoj që i ka të dy anët e medaljes.
nga një anë e shoh me optimizëm sepse është një trajner që ka një staf dhe mund të bëjë një punë shumë të mirë në ndjekjen e lojtarëve tanë që luajnë nëpër Europë, pra vazhdimësia e tyre, minutazhi, jo vetëm nga interneti, nga zyra, por të ndjekë live ata, të jetë përkrah atyre, të ndjekë vazhdimisht, të darkojë me ta lojtarë që luajnë në klubet e huaja dhe minutat e tyre të jenë shumë të vlefshëm për të ardhur në kombëtarën tonë, sepse ato japin vëmendje, japin edhe siguri. Kush luan më shumë minuta, jepe sigurin kombëtarën tonë. Kurse nga krahu tjetër nuk e njohim, sepse ai ka qenë ndihmës, por mendoj që eksperienca e tij, duke qenë se si një lojtar i mirë, un jam i parimit që një lojtar i mirë, nëse bëhet trajner, bëhet absolut perfeksion. Pra, e përmbys atë që nëse s'ke qenë lojtar i mirë, mund të bësh trajner i mirë, po që futbollist i mirë, edhe pse eksperienca ka treguar raste të kundërta. Dakor, por është relative. Por nëse një lojtar i mirë bëhet trajner i mirë dhe kemi plotë raste, atëherë pastaj ajo bëhet një, domethënë një bonus shumë i madh për kontratën. Jo, futbollist i mirë, po topa të ardh nuk janë bërë trajner. A ka vend për paragjykim? Pra, mund ta paragjykojmë që star trajnerin apo ndoshta do duhet t'i japim pa kohë? Jo, mua personalisht nuk do më pëlqente ta paragjykojmë, duhet t'i japim kohë. Në fakt, tepër që është tani i kombëtarës. Unë mendoj që nuk ka shumë kohë dhe kjo është një problem që do të ketë Silvinjo. Shumë shpesh vjen ndeshja e parë, shikojmë që shumë lojtarë të kombëtarës nuk aktivizohen dhe gjitha këto kanë të bëjnë lidhjen analizën në fund që ne do të themi është një trajner i aftë apo nuk është një trajner i aftë, por që nuk duhet ta paragjykojmë. Problematika është shumë e madhe. Okej, do të ndjekim tani material që referohet pikërisht Silvinio, sa ardhi aty në kryet kombëtarës shqiptare të futbollit, absolutisht objektiva, sigurisht dhe kontrata me Federatën Shqiptare. Ndjekim materialin pas e kthehemi. Shumë pak do të kishin vënë bast për një trajner brazilian në kryet të kombëtares shqiptare, sipas ardhës të Edi Rejes. Në fakt, zgjedhja e Silvinios ishte një befasi, një surpriz, por edhe një bast, apo sfide presidentit Armand Duka. Deri më tani, tregu europian i trajnerëve në përgjithësi dhe ai italian në veçantë në dekadën e fundit, kishin qenë zgjedhjet e besueshme të kreut të federatës. Mirë po, përveç Gianni De Biasit, që shkroi historinë me kuqezint, të tjerët, Panucci fillimisht dhe Edi Reja, nuk lanë shenjën e pritur. I pari një dështim total. I dyti korrigjoi lëmshin e bashkëdetarit të tij, promovoi ndonjë të ri, kaq, jo më shumë, sepse rezultatet ishin jo të mira për të mos thënë zhgënjyese. Me sa duket këto rezultate si dhe mosha fizike e Derejës e qartësuan mirë Dukën në lidhje me zgjedhjen për të mos rinovuar bashkëpunimin me Derejën. E ndërsa largohet një trajner me CV të madhe, po ai sa mosha e tij vjen një trajner brazilian, krejt ndryshe nga shkollat italiane, gjermane, holandeze apo kroate të trajnerve që kanë qenë në krye të kuqezimeve në epokën Duka. Silvinio ka një eksperiencë jo të madhe si trajner i parë me klube si Lioni në Francë apo edhe Corinthians në Brazil. Tek Lioni ai qëndroi vetëm 6 muaj pasi u shkarkua dhe të njëjtin fat e pati dhe tek klubi ku u rrit si lojtar, Corinthians, të cilin e mori në maj 2021 dhe u shkarkua në shkurt 2022. Megjithatë, eksperjenca e tij si zëvendësues i Tites në 3 vitet e fundit tek kombëtarja braziliane, përfshirë edhe botrorin e Katarit, nuk është për t'u hedhur tej. Fakti që ai do të jetë me kohë të plotë trajneri kombëtares bashkë me Argentinasit Zabaleta dhe brazilianin tjetër Doriva, është një tregues pozitiv i angazhimit tek kuqezint, me të cilët kontrata 18 mujore e ka të lidhur fort pas objektivit për të kualifikuar Shqipërinë në Euro 2024 në Gjermani. Kuqezint janë në një grup të ekuilibruar me Poloninë, Çekinë, Moldavinë dhe Ishujt Faore, grup nga i cili kualifikohen dy ekipe. Objektivi arritshëm nëse Silvinio i merr me të mirë lojtarët cilësor që Shqipëria ka në organik. Koha deri në duelin e parë në fundin e muajit mars ndaj Polonisë nuk është shumë e madhe, por gjithsesi kjo sfidë do të jetë edhe një busull orientimi për stafin e ri teknik, federatën dhe të gjithë shqiptarët se deri ku mund të ndërrojmë në eliminatore. Tami, kjo është kronika përgatitur për Silvinio, po nëse do t'i referohemi pak edhe Rejas, sepse ne nuk shpotojmë dot nga krahasimet, pavarësisht asaj që bëri, kombëtares që gjeti, çfarë mund të sjellë ndryshe Silvinio? Apo ti ke dyshimet që në mënyrën se si kanë shkuar gjërat për atë si trajner dhe më pas ardhi në Shqipëri? Tani nuk po flasim tu as për kombëtare gjermane, as italiane, Shqipëria jemi. Dhe jemi këmbëtok në këtë pjesë. Po sigurisht, domethënë e para punës, e para punës, edhe kur diskutojmë emrat,
thash njëherë, fillova me emrat, pse thash me emrat? Sepse mua më ka bërë përshtypje për shume që ishte diskutuar Cambiaso, patikisht, pavarësisht se nuk ka dalë nëpër media, por nga burimet që kishte, për shume nga ana financiare ka kërkuar dy fishin e çmimit. Domethënë, Federata Shqiptare e Futbollit e para punës tu, nuk po nisemi se çka, sepse po shikojmë që edhe e qeveria duke sigur ka dhënë një fond. Për atë, pavarësisht se nuk e ka thënë se për çfarë është ai fondi. Megjithatë, domethënë presidenti Duka tha kolekte Panoramës i bën një pyetje i thanë që shiko, kryeministri e kanë takuar sepse kujtohet se ishte në fshehtësi. Jo, tha, ka qenë për, kemi qenë për darkë, sigurisht, sepse gjë e parë tha që i kam thënë Silvinos, i kam thënë që ekipi i futbollit të Shqipërisë ose kombëtari i Shqipërisë është më shumë se ekipi i futbollit, sepse gjithmonë flasim për një kombëtar dhe para se të jetë ekipi i futbollit është kombëtar dhe njerëzit janë shumë të prekur. Atëherë ne me trajnerët që kemi pasur, sepse e tha dhe profesori, ne e dim shumë mirë, kemi pasur dështime nga më të ndryshme. Pavarësisht se në momentet e caktuara erma të mëdhenjë si Barić apo në si Reja, paktën me CV, se tani si ti bëjmë paragjykimet, nuk është puna të bëjmë paragjykime, por kur trajneri, kur trajneri ka, kur trajneri ka eksperiencën, shiko, mund mos ketë eksperiencë fare dhe është tjetër gjë, por kur ka të bëjë eksperienca të dështuara, tani unë mua më lind pyetja sepse unë jam gazetar sporti dhe unë normalisht nuk bëj analizën siç e ka qeva. E di kur e bëj analizën. Analizën e bëj kur mbaroj kampionatin. Po. Sepse ne mund të mos shkojmë në Europian, por mund të mos shkojmë në Europian sepse ra shtyll topi. Na mund ta jepet një var. Ama analizën si do si do si, si do luajë si vinjë. A si do shkojmë? Sigurisht do ta bëjmë. Por kjo nuk do të thotë pastaj shkojmë apo nuk shkojmë, sepse unë e them gjithmonë nëpër studet Binma. Neve në të vetmin rast ose në të vetmet mundësi që kemi për të shkuar në një eveniment evropian, ne vetëm në evropian mund të shkojmë. Pse nuk mund, pse mund të shkojmë? Sepse e aty është formula. Formula mund të shkosh, nuk kemi ne këllqje. Ne jemi Shqipëria dhe për të shkuar në kampionat botëror, ku shkojnë 11 a 13, edhe të sigurt shtohen 3. Si mund të shkojmë ne? Edhe një herë, kjo gjithmonë me kushtet që kemi. Më thënë, unë këtë e them gjithmonë, kështu që më fal. Ne mund t'i kushtojmë vetëm evropianit, dhe evropiani fatikisht është që ne do t'i bëjmë. Tani trajnerin e kemi në dorë. Sigurisht nuk është vetëm trajneri, ëh, sepse ne do të. Po, pikërisht pra për lojtarët, Bled, edhe për lojtarët është atë pyesja pak. Çfarë grupi mendon se ka lënë pas Reja për Shqipërinë dhe normalisht për trajnerin Silvinho dhe mënyrën se si ai stërvit, pra, si zgjedh lojtarët? Ne kemi fol gjatë edhe në momentet që ka qenë trajner Reja. Mendoj që kemi një skuadër të mirë, futbollist shumë të mirë, por e prej ka pak më përpara që problemi i Silvinos është që ka shumë pak kohë. Në fund të marzit është ndeshja e parë, gati një muaj e gjysë. Në këto momente që flasim në Mosgaboj, tam shumë pak 4-5 futbollistë janë që aktivizohen me skuadrat e tyre. Me minutat e plota. Me minutat e plota, kurse pjesa tjetër kanë probleme. Dhe në këtë situatë mendoj që Silvinho apo kush do trajnerë që pjesën mbrapa me probleme shumë të mëdha aktivizimi. Nëse nuk janë lojtarë në formë të tyre, mund të jetë kush do trajner. Çfarë mund të bëjë afizi Silvinho te kjo kombëtare? Çfarë mund të bëjë shumë se Reja, çfarë mund të bëjë shumë se para Arcit, ë? Edhe nga mënyra e lojës, e thonë që do të ndryshojë mënyra e lojës. Si e sheti? A kemi ne lojtarë për ndryshuar mënyrën e lojës apo ndoshta edhe ky do të fillojë atë le të themi grumbullimin e lojtarëve, parjen nga afër të tjerëve, të rinjve, nuk di ka nevojë kjo kombëtare? Po ky normalisht për kohën që ka ardhur, për angazhimin që ka pas me klube apo me ekip tjetër, s'ka si se të njohë ekipin tonë, nuk e njeh ekipin tonë. Mund t'i afrohen kaseta, mund t'i afrohen regjistrim me ndeshje sa dush. Me fjalë nuk e njeh, nuk njeh grupin e lojtarëve. Në qoftë se do na pyesin ne që jena në pranë ekipit kombëtar, që e ndjekim vazhdimisht, grupi është shumë i mirë. Grupi jonë është shumë i mirë me lojtarë si asnjëherë tjetër, mendimi im personal. Kemi gati 2-11 e gjys të dublum vende vende lojtare që janë shumë më mirë. Lojtarë që luajnë gjithë edhe në grupet të ekipeve të paktën të elitës janë disa, si kemi pas përpara. Duke shtuar në Superligën, do të thotë. Pikrisht. Ka edhe ekipet ka edhe filluar kemi element Superligë. Ka ekip të cilën aktivizohen si sa dhe Blendi lojtarë shumë pak. Por këta janë kushtet tona, se s'kena ku i gjejmë më ndryshe. Kështu që ai çfarë mund të bëj është një gati një justifikim nesër pas nesër kam idenë mas 18 muajve. Qo se sesi është justifikimi më i meriti që i spata shumë kohë.
A, këptoj, po. Si që kemi një gjuhë, mund të thoi, normalisht. E drejt. Klevis, sa e rëndësishëm është raport që të kryoj me lojtarët? Nuk e ditje këndi u rëtë edhe si futbolistë, qëfar loj natyre ka i, dhe me thënë, a është nga ta se Panucci, për shumë, ne shpesh digjonim nga lojtarët, edhe pse e thonin në nëzë, që këshin shumë probleme me të si trajnerë, qoftë edhe në mënyrën si a i silë, edhe në stërvitje, po dhe jashtë sa. Në aspektin e pjesës grupit, pra, se ne gjithmonë themi të qalojmë në amë psikologjike, nuk armoni grupi, nuk gjen lojtarët e duhur për të koordinuar me njëri tjetrin, dhe rolet naturale, po, që është shumë rëndësishme. Kjo është primare. Mendoj që në natyrshëm që ka një mentalitet tjetër nga italianët, edhe pse ka luajtur në nivele të larta dhe ka mësuar shumë, por ai ka pasur një eksperiencë në Korinthes dhe nga informacionet që kam, sepse unë jo rastësisht kam shumë miq që kam pasur lidhje andaj, edhe më thonë që ka një impakt negativ përse i përket në tifozërinë e Korinthasit, nuk ka kaluar mirë, por nga ana tjetër flas në aspektin e rezultateve. Por kjo justifikohet, sepse edhe ata vetëm kanë thënë që Korinthes ka luajtur një periudhë të krize ekonomike, financiare, kështu që edhe lojtarët ka pas shumë dëmtime dhe natyrisht që kur s'ke lojtarë dhe ke edhe paralizhë edhe anën financiare, rezultatet nuk vijnë. Por në atë që më bëhet pyetja ju është në gjendën optimale, është një njerëz që di të bëj grupin, di të bëj për vetë futbollistët, edhe nga natyra siç është se është brazilian që janë natyrë më e afërt, pra shkëmbejnë, flasin më shumë me lojtarët. I vetëm problem që unë jam skeptik dhe vetëm këtu që unë mendoj që unë si një futbollist, futbollistët tanë duhet të kenë më tepër përgjegjësi dhe të luftojnë në klubet e tyre për të marrë më shumë minuta që të shërbejnë kombëtarës. Jo të vinë kombëtare për të lançuar vetëm për të shitur në klubet e tjera. Më kuptove pyetjen time? Prandaj, unë mendoj që duhet dhe përgjegjësia të gjithëve, jo vetëm e trajnerit, sepse është e lehtë gjykosh çfarë trajneri është. Prandaj nuk e dim si luan. Sistemi lojës jam i sigurt që mund ta ndryshoj patjetër. Nuk është trajner që luan me 3-5-2, dhe do të kemi një linjë me 4-3-3. E vështirë është për lojtarët që kemi disponibilitet, por të gatshëm, por ai do të guxojë. Koha është e shkurtër, le të presin çfarë do të bëjë. Po dhe specifika është e ndryshme. Specifika e kombëtares nuk është klub. Dy klubet. Po pikërisht pra, se këtë pyetje e shtrojmë gjithnjë. Edhe lojtarët të cilët kanë minuta në këmbë në klubet që luajnë, por vinë këtu. Me dy klubet që kanë, me dy, ai ka pasur eksperiencë me klubet. Pozitive, po, okay. Tani për 3 vjet ai ka qenë zëvendës i Titës. Sigurisht kur ka qenë zëvendës i Titës duhet mundohet të marrë tani kombëtari i Brazilit është kombëtari i Brazilit dhe ne nuk sigurisht ai nuk bënte komandën atje, por ishte pjesë e një stafi, ishte trajner, ishte zëvendës i Titës. Tani i një emri shumë të madh. Por tani këta futbollistët tanë në harkun e 2-3 ditëve ne kur i flisnim Rejes, më thon çfarë kishim me Rejen? Kishim ne problem me Rejen? Ne s'kishim asnjë problem me Rejen, por në fund të edicionit kur ne kemi një grup, luajm National League, luajm me 3 skuadra, edhe zëm vendin e tretë, çfarë do t'i themi Rejes ne? Do t'i themi okay. Kemi Rejes që puna është bërë shumë e mirë, por ne për një gol nuk vajtëm në për, ka qenë një shprehje në kohën atëherë përpara për një pikë nuk shkuam Meksik. Kështu thoshim atëherë me kur ishim me kombëtarin tjetër. Pavarësisht okay. Se duheshin shumë, por po themi gjë, kombëtarja ndryshon nga ekipet. Tani ky trajner për mendimin tim e para punës që nga ana psikologjike me këta lojtar në arkun e 2-3 ditëve, çfarë do bëj ai për 2-3 ditë? Nuk i njeh. Më fal, çfarë do bëj për 2-3 ditë për të çuar ekipin në për të luajtur kundër Lewandowski-t? Bledi, nuk e di, a mendon që lojtarët paktën në atë që ne flasim gjithnjë pas ndeshjeve, mendon që ndryshojnë mënyrën e të luajturit me ekipet e tyre dhe kur vinë me kombëtarën, ka lloj ngërçi, pra ai lojtari që ne themi është shumë i mirë, nuk shkëlqen, ndoshta s'ka partnerin e duhur, ndoshta s'ka le të themi gjendjen optimale, apo ruhen pak. Ekziston kjo, është vërtet kjo që ndoshta edhe 100% jo, nuk mendoj që ruhen, por patjetër që kjo është një problematikë e stafit, e stafeve që kanë qenë, sepse qofse Hysaj apo Balaj apo pozë futbollist, kushdo që kanë luajtur jashtë, luajnë në ekipet e tyre, japin maksimumin, janë më të mirët në fushën e lojës dhe kur vinë këtu, ne kemi parë që kanë probleme, unë nuk besoj dhe nuk dyshoj që këta futbollist nuk duan të luajnë ose ruajnë. Të paktën ne kemi qenë vetë futbollist dhe s'ta ka shkuar ndonjëherë në mendje që shiko të ruajmë sot për një javë më pas. Këtë nuk e besoj, nuk ka futbollist që ta bëj këtë. Por ndoshta pikërisht ajo që tham më përpara që varet se si është situata në ekip, brenda në ekip. Si shkojnë futbollistët me njëri tjetrin, si shkojnë futbollistët me stafin, me trajnerët, sa kërkon trajneri
nga ekipi, sa i përgjigjet ekipi trajnerit. Mendoj që këto janë problemet, jo pjesa që ruajn futbollistët. Okej, okay, Fizi, a shkojmë ne në European me këtë kontingent? A është ky grup i duhursishë? Se ti ke ndjekur me detaje ndeshje pas ndeshje pavarësisht se kush ka qenë trajneri. Tani me këtë grup, nëse do diti koordinoj, duke marrë parasysh ndoshta edhe kundërshtarët që kemi përballë, apo dhe ajo që tha Tami që ne nuk mund të flasim se ishte topi në shtyllë dhe nuk e bëm atë golin, ose okej, okay, ndodh një herë. Por rastësia s'mund, kur është e përsëritur, s'është më rastësi pastaj. Jo, Vilma, varet edhe nga grupi që kemi, ja. Po pra, si shë lojtarët? Grupi nuk është i lehtë për mendimin tim. Aq më tepër formula e zgjedhjes për të dalë në kampionat evropian, janë dy të parat që do dalin. Edhe përpara edhe në 2016 ka qenë e treta bot edhe play-off. Danimarka për shkakun kur u eliminuan ne, bënë play-off edhe u eliminuan me Keira Danimarkës. Pra, ka pas shanse. Kështu që ne shansin mund ta kemi vetëm këtë formë ndoshta duke pas parasysh edhe grupin që kanë atë lojtarëve apo edhe kundërshtarin i cili mund të jetë edhe një ditë jo të mirë me ne normalisht sepse për ti përballu ato unë mendoj që duke pas parasysh këtë periudhë të rejes kam frikë se një diçka të grupit ai nuk arriti ta mposhte. Profesor, kundërshtari jon s'ka trajner akoma. Pikërisht, jo, po flas si jon. Jo, Polonia flas. Si kalendar. Si CV. Si CV. Dakord, ja. Ajo mund të shkojë nesër pas nesër, mund të shkojë ditën tjetër. Unë mendoj që ndoshta problemi i kombëtarës tonë që ka qenë dhe vazhdon të jetë, mendoj që akoma nuk është shkruar ai boshti i pikërisht nga shumë ndryshime ndeshje pas ndeshje, të ardhur, të larguar, të ardhur, të ardhur. Pra edhe Klevisi vini më vonë nga futbolli i lutet, domethënë jeni të freskët. Keni luajtur në shumë skuadra. Një skuadër të dalë ata një pikë shumë me vend që kape. Duhet të ketë një bosht normale si thonë. Ne kemi pas mundësi ta ndërtojmë. Po pikërisht. Ne jemi personi vërtet. Ne jemi po. Duke fillu nga portieri zakonisht, mbrojtësi qendrës, mes fushori dhe një pyk. Ne i kemi këto lojtarë. Po. Ç'a nxorën konkluzion në këtë grupin që kishte reja? Një ndeshje në Angli, shkuamin atje. Pyka jonë, pikishim lojtarin... Sulmusin jonë. Sulmusin tonë që lunë në Angli. Brojën. Brojën. Në tribunë. E qojnë në tribunë. Ky ishte të Southampton. Pa ka lutë e Chelsea. Dhe më thonë, një njëri që niset, për të bëjë një bosht, fillon. Dhe më thonë, portierin e kishim, ose Strakosha ishte Berisha. Në mërëjt e kishe gjimshitin, ishte kumbla, mund të kryoqe. Ta që jep i mundësi, kene i lojtar që i lute Interi. Po fitoj Mozunin. Po ishe i të Interi, që është Aslanin. Po fitoj Maslanin, kemi Bajramin. Edhe Bajramin. Po ti afruj këto. Vinë luj me këtu në ishen me Mosgabon për para si luj. Me Izraelin, Aslanin stalë. Kemi bërë ndeshjen më dobët. Pra, edhe e fusim pastaj Aslanin ndeshjen që luajtën të fundit me Islamin. Po pse bën këtë lëvizje? Pikrisht pra. Domethënë është zgjedhje trajner, personale e trajnerit apo ndoshta normalisht pra. Si, ky sa rriti personale, po pra, nuk arrinte. Mbas skemës që do të luajë, se edhe hyjën e çitë hyjën. Me skemën që kishte çitë nga majta, që hyjës. Profesor. Hyjës kishte pikën e djathtë. Ju ka ikur atë profesor, më gjej mbrojtës majtë. Pikrisht pra. Dhe këtu nuk po krijohet ky bosh. Kështu që do të vinë këti si trajneri erdhë. Atë krijojnë boshin e skuadrës. Atë krijojnë këtë lëvizje. Si mund të pikë do ikin nesër pas nesër? Mund të arrish të marrë shpikë? Se futbolli është asnjë. Pjesa më e madhe elementëve janë ta libri apo jo? Domethënë na duhen ndoshta një dy riparime apo për të gjetur lojtar vërtet shumë mirë cilësor në atë pozicion. Nuk e bëjmë dot me këto që kemi, tani do flasim pak për grupin aktual. Nuk është koha aq që nuk premtonin shumë. Po nuk premton koha, po. Mos harrojmë që kemi dy kundërshtar rival shumë të fortë, domethënë duhet ta pranojmë Çeki Polonia. Ta me thasë kanë trener, por kanë lojtarë. Ata kanë grupin, janë të amonizuar, luajnë shumë kohë me njëri tjetrin. Pra kanë shumë element që janë në avantazh me ne. Dhe tjetër më e rëndësishme, pse ju mendoni që mjafton vetëm me harmonie për të qenë suksesshëm? Jo, jo, patjetër që jo. Një element është ai, patjetër. Është fat që të qellojnë ditë të keqe, por të duhet të nevojitet strategji për të mposhtë skuadra të mëdha. Dhe ne në raport me ata jemi më të vegjël, do ta pranojmë. Tani çfarë do bëj këtu? Sepse jemi Shqipëria, ne do ta pranojmë të gjithë pra. Të gjithë lojtarët e Polonisë, ata vinë në kampionatin botëror, ne jemi në Shqipëri. Tani çfarë? Të gjithë lojtarët e Çekisë dhe Polonisë vetëm janë listë thjesht bosht, luajnë në skuadrat e tyre respektive nga 90 minuta me skuadra shumë dënjitoze. Ne nuk marrim minuta. Ky për mua ky është problem shumë i rëndësishëm për të ndërtuar një bosh të thotë profesori. Është shumë i rëndësishëm, se nëse një lojtar i tetë vjetër mosh, siç kemi pasur Lorikun, vërtet
nuk merrte, po ishte dishte një lojtar që krijonte një garanci mbrapa. Mi po një bosh duhet ndërtohet. Pikërisht pra. Profe. Pra kjo është patjetër. Boshi duhet ndërtohet sepse normalisht këta lojtar tashmë ne kombëtaren tonë do e ndërtojmë në mos Berisha. Duhet të ishte ndërtuar. Ama, duhet të ishte ndërtuar, e drejtë. Me kullën, me Uzunin, me Barën, me Brojën, me këta lojtarë, me Bajramin, me Aslanin, këta lojtarë tan. Një pyetje që pse do ta mbyllim pak temën e kombëtarëve se do ta flasim vazhdimisht në çdo emision. A të kaloj ndonjëherë në përmendje që mund të ishte një trajner shqiptar apo ishte vetëm ajo që ne dëshironim dhe thonim shpesh në studio televizive. Mendoj që mund ta bënte këtë zgjedhje federata? Mendoj që nuk është gati sepse ai burri atje e shikon të pamundur trajnerin kombëtar. Po pse mendon? Mungesë eksperiencë, se tani ne flasim dhe parajykojmë trajnerët e huaj me shumë të drejtë, edhe mbas rezultateve dhe mbas CV-s që nuk kanë sjellë ndonjë gjë apo një ndryshim madh me përjashtim të Bjazit. Jam shumë dakord. Normalisht gjithë ngjarjeve historike që ndodhin. Është një pyetje që na bëhet, do të thënë në çdo studio televiziv, është një pyetje që është më normale. Është më normale. Duke qenë se trajnerët tanë kanë ardhur në një lloj. Në këto momente që flasim ne, thash një herë, për mua nuk ka asgjë që në kombëtare të jetë Ilidaja. Po. Mirel Josa dhe Shpëtim Duro, se tani them që kjo është tresha më e mirë e trajnerëve aktualisht që kemi ne të paktën në kampionat. Kupton? Nuk them se Dalipi nuk e bën. Por për momentin patjetër, po flasim jo, duke qenë se e kam profesorin këtu, kupton? Po na bën qefin shumë. Kur mos thuaj kur, por një problemi është që mendimi është personalisht i imi që kushtet në kombëtaren ton janë që akoma nuk kanë ardhur kushtet për një trajner shqiptar. Jo se nuk e bën, apo mos e gatojmë dorë. Aq mirë bën sa ska. Si e mendon kur e diskutoni qoftë edhe në tavolina specialistësh, edhe përveç se ke miq të fushës ke. Duket çik kshu se kur e diskuton studio televizive të gjithë janë në një farë mënyrë pro. Pastaj kur e diskuton jashtë studios ton, jo nuk ndodh kjo gjëja. Pse është kaq e vështirë për ta provuar qoftë edhe një vit? Se nuk është se ne kemi pjesëmarrje çdo 4 vjet në botërorën evropian dhe humbëm për një trajner shqiptar. Kjo nuk është pyetje në fakt që duhet na bëhet ne, se ne mendojmë të gjithë që ka trajner të aftë që mund të drejtojnë kombëtaren duke. Aq më tepër një trajner. Na emrat që sotam ka eksperiencë, kanë arritur rezultate, nuk do të. Tani unë ata tre emra do përmend sepse ata për momentin janë më të mirë. Nuk mund të rim mos e thënë që ndoshta edhe një trajner shqiptar do të kishte problemet e tij shumë më të mëdha duke patur realitetin shqiptar. Të nuk duhet të arëndë, jam i bindur që këshu është dhe jam i bindur, ndoshta me ndoj që pikërisht prezidenti federatës ndoshta kësaj i druhe. Këtua për pjesën e ndërhyrjeve, njojeve, problematikave. Nuk mund të them që të pakën e emë në rezultate, Silvinjo ka arri diçka më shumë se Ilidaja, po Mirel Josa. Prandaj lindë prapë pyetja tani, se nuk është se mori kambjasën. Vilma, jo, dakord jam, po shiko që ndodhë, thjesht, bëndë mi fjalë, në kampionatin botëror pam ekipe me trajner vendas. Unë ditë them vetëm një gjë, në për kampionatet botërore, Afrika, Nigeri, Kamerun, komplet, gjithmonë trajner, o Gjerman, o Frances. Dhe më thënë, patën nga Evropa. Ka ndryshuar. Maroku e ndryshoj trajnerin një muaj para. Po sigurisht që tani Maroku e para punës njërë 11 dojtarët ose 25 dojtarët e Marokut nuk kanë lidhje me Marokun. Në kuptimin e mirë. Sepse ata, dhe gjithë kanë lidhje me Marokun, por në ata s'kanë lidhje me Marok. Edhe ata kanë një gjë që luajnë për ekipet e tyre dhe nuk kanë pranuar që të shkojnë në të bëhen gjerman apo të bëhen frances, sepse mund të bëhesh një fare mirë apo lart lojtarët e Marokut. Por ka mendimin që tani ka ardhur puna që, shiko, dhe ata po marrin trajner vendas. Mirë, po kur ka arrit puna që Brazili kërkon Zidane, a dhe Mourinho, tani çfarë duhet diskutojmë ne? Kupton? Tani çfarë themun ty? Afizi, kjo është një gjë që tani Brazili po kërkon Zidanin. Tani çështje problematike është? Jo, jo, e qartë. Çështje problematike është për atë që na ambienti që na rrethon ne apo nuk është e fare presidenti këtë, pavarësisht. Duka zbesoj se i shef të kuptimin e saj si intereson hiç fare se si mund diskutojmë ne këtu apo dhe opinioni që i bëjnë pyetje her pas here. Don mos ketë përgjegjësi e të marrë justifikimin edhe nga trajnerët. Dhe anas duke pas parasysh me tërmete. Ku tërmete? Duke pas... Kaloj me njërë. Mashallah. Të shpresojmë që kaloj. Duke pas parasysh edhe vendosin e trajnerit i cilët aje ka bo si duket vi. Duke pas parasysh atë që më sketë shumë të lashe. Okej, mirë. Një hapësirë publicitare dhe rikthehemi.
Mirë jemi kthyer sërish në Studio Sport këtu në Vision Plus. Pjesën e parë folëm për kombëtaren, për trajnerin Silvinho, sigurisht do të vijojmë edhe në javën e vazhdim për të folur për ekipin tonë të zemrës, por tani do të ndalemi pak tek Serie A, te kampionati italian, normalisht me lajmet që ai prodhoi në këtë fundjavë, duke u luajtur gjithashtu edhe Roma Fiorentina, mund ta ndiqni në kanalet e Tring. Tami besoj më tepër për shtypje si të gjithë do të ketë bërë humbja poshtëruse, mund ta them kjo Juventusit 5-1 nga Napoli. E di pse më bëri pak përshtypje, të them të drejtën, më bëri pak përshtypje sepse filloi viti kalendarik, dhe kur mendoja që Juventusi para 7-8 javë ishte në një vend që jo që nuk diskutoheshe, por atë mendoja që edhe në Champions League do ishte. Dhe kur mbas atyre 7-8 fitoreve, kupton, le atë, por rezultatet ishin ai pozitive sa nuk kishte pësuar dhe gol. Dhe të them të drejtën, Napoli gaboi pak, domethënë në atë ndeshjen e parë, por rezultati sigurisht që por ajo që ka thoshte edhe mbas ndeshjes trajneri tha që të them të drejtë tha kemi luajtur një futboll tha që nuk shtynim dot topin përpara, do të kupton. Faktikisht nuk e mendoja, por Napoli tregoi që është një skuadër vërtet për kampion, por me këtë fitore që bëri me Juventusin, të them të drejtën, ka hedhur një hap shumë përpara. Klevis, rrjeti kishte shpërthyer kundër Juventusit, kundër trajnerit, është duke të largohet, nuk po bën asgjë, dhe në fakt po ç'është tabela e renditjes, duke qenë larg Juventusit, edhe pse diferenca vajti, po, mirë, okay, diferenca. Me ato 8 javë zbutu pak, vajti me Napolin, po, ishin me fitore, ishin fitore radhazi, po kjo ndeshje nuk e di pse ishte grupi kaq shpërfituar, nuk ishte bërë ndoshta zgjedhje të duhura trajneri. Jo vetëm ajo që thatë ju është konstatuar është saktë. Renditja aty është pikët janë, por mënyra e lojës që aplikon trajneri, pra me shumë forca pas, në asnjë moment, edhe pse kishte shumë forca me një 3-5-1, domethënë lart, edhe një tjetër sulmues, asnjëherë nuk u shfaq përpara, por ishte shumë larg poshtë gjithkohës në fazën mbrojtëse dhe nuk kishte fuqinë për të dalë dhe për të konsulmuar Napolin. Megjithatë, për t'i dhënë dhe vlera Napolit, pa diskutim, sepse është një skuadër që ka shumë dinamik dhe le të themi është një hap parë në ritëm në raport me Juven. Megjithatë, unë e theksoj edhe një herë, kritikat më shumë dhe ka qenë nga skema lojës që trajneri ka përdorur. Ti vërtet mund të humbësh, se ke ka të dy ante medaljes, me një 3-5-2 për shumë, kur ti rrin mbrojtje dhe kur fiton ti merr vlera. Por në momentin që ti humbet, pastaj tipa ajo ai të kthehet në bumerang, pastaj e sistemi lojës që ti do të mbrosh gjithkohës dhe nuk do të sulmosh përpara. Megjithatë, unë mendoj Napoli ka pas vazhdimësi, përveç një humbje aksidentale që bëri me Interin, është skuadra më në formë në Itali. Okej. Okay. Bledi si e pe këtë ndeshje? Se, do me thënë, Itali prodhojnë gjithë një surprizë, apo aq më tepër kur është fjala për Juventusin, bëhen edhe më ndjeshën të fozët. Juvia për bën lajmë. Juvia, po, gjithë një për bën lajmë, trejtë. Si që është Tirana këtu këne, këpto. Po. Bashkojmë ato që tha Tami, pas ndeshjeve shumë pozitive të Juventusit, të paktën në rezultate, nuk mund të prisnim të rezultate të thellë, por që më shumë përshtypje më bën Napoli. Napoli po bën një futboll super, që mua më duke sigur s'ka lidhje me Serie A në Itali. Pra, atë që ka gjën më të mirë, mendoj unë, rikuperimin e topit e bën shumë shpejt, e ka bërë Barcelona në kone e Guardiolës, që dhe më duket po thuaj se e njëjta mënyrë. Futbolli ka dhe fatë që në momentin e parë Napoli shkon shënon gol, Juventusi vuan, shkon direkt rasti dytë shënohet gol dhe pastaj dihet që ndeshja ashtu do të përfundoj. Me qëta dhe profesor, nuk është për të hequr asnjë merit Napolit, ë? Në fillim, loja nuk duke që të përfundon të kështu, pak të nëjë sa pashëm, kur erdi dhe goli barazimit, më duke se ka prap lëkundje, po, lëkundje të rëmeti sërish. Pak e vështirë, për qëndra me sa lexova dhe informova s'ka qenë afër në klos, thonë, kështu që uroj mos kemi me lëvizjet e tjera. Nëse, këtë voglat janë pranushme të një. Po, pas asaj që... Shiko Vila, në që se flasim, sot është momenti i Napolit. Do të pranojmë që Napoli ka një diferencë të jashtëzakonshme në mënyrën e lojës me skuadrat italiane. Përgjithësi, paktën për këtë vit. Lunë mjaftë bukur në fazat e sulmit, mjaftë mirë në fazën e mbrojtjes, ka disa ekuilibra në lojë, ka një ullje të ritmi kur duhet, një rritje të ritmi aty kur duhet për sëri, ka një ngritit e skuadrës, sidomos me problemet që i pati në fillimin e kampionatit. U largun shumë lojtarë, pati problemet e këtari, të këtyre lojtarëve të cilët atë mori lojtarë që i nështë nuk ishin nivelin e Koulibaly, apo të Mertes që u largua, apo edhe lojtarë i tyre që u largua dhe i për në Amerikë. Kështu që unë mendoj që kjo është dhe merita e Spalletit, e cili arriti me shumë
punë dhe vetmëim në kuptimin e saj, duke mos u dorëzuar asher. Ndërto një lojë, e cila është një lojë që i shkon kësaj skuadre. Okay. Arktohen lojë, po të shikosh me vëmendje, ata arktohen ku luajnë futboll. Po Milani nga ana tjetër në atë barazim që mori me Lecën Klevis. Shiko, ngarkesa më e madhe bie tek Milani, por Milani nuk e bën futbollin që aplikon Napoli. Kan një tjetër, unë thash edhe pak më herët, kanë një ritëm tjetër në raport me skuadrat e tjera pas. Luajnë futboll shumë kompakt, ka një pressing imediat që Milani nuk e realizon dot. Mbase Milani ka lojtarë të mirë të individualisht, por akoma nuk është në atë mendimin që e tha citoi dhe profesori që Spalletti ka krijuar tani një ansambël, një skuadër që i përgjigjet në të gjitha mënyrat që ai kërkon të lojës. Milani do të shikojmë, megjithatë kampionati ndeshja me Romën që e pafalshme, nga 2-0, 2-2 ajo ishte. Prandaj dhe po them, thamë që janë skuadër që nuk janë shumë në ekuilibër si skuadër dhe lënë shumë për dëshiruar. Ndër un jam i mshoj shumë fort idesë që Napoli është një hap përpara këtyre skuadrave. Është, mos është më tepër provë. Po është shumë më tepër sepse ky Napoli vuri në pozita të vështira, un jo se duhet ta lidh me Champions League-n, po nëse Klopi i kanë kërkuar dorëheqjen, i kanë kërkuar vetëm kur mbaroi ndeshja 4-0, i than profesorët ta keni menduar në një dorëheqjen, domethënë ky Napoli nuk është rastisht atje në krye, sepse me që nga ecuria këtej, megjithatë ajo që më çudit është që akoma disa skuadra në Serie A nuk e kuptojnë që ky Napoli është në një formë aq të mirë që normalisht mirë se mendojnë atë që shiko, siç jemi në futboll, se ju keni luajtur futboll vet, edhe ka një moment që edhe Napoli do të çaloj, po nuk çalon Napoli. As Napoli nuk çalon. Tam, një detaj se është shumë i rëndësishëm, ato kampionati italian është ka shumë specifikë anën taktike. Sado që mundohen skuadra dhe Juve ndërkëto është një skuadër shumë e mirë organizuar në fazën në anën taktike. Juve në 8 javë. Tani ku nuk e përballon dot Juve. 8 fitore, nuk pushon te gol. Dhe Juve më ka bit. Ku nuk e përballon dot Juve. Nuk e pres ndeshjen Juve, domethënë, aq më tepër që Juve kishte kohë që nuk pushonte 5 gola ajër, se po pra, në analizën mund ta bëjmë ndryshe. Kemi të dy në lidhje. Ku nuk e përballon dot Juve, çfarë mund të bëjnë skuadrat e tjera? Kupton në mënyrën e lojës taktike. Ato shpërbëjnë çdo mënyrë taktike të kundërshtarit. Me lëvizjet e tyre janë lojtarë që të cilët e tha shkëmbi, bëjnë një pressing imediat jashtëzakonshëm, sapo humbin topin e rimarrin përsëri dhe e menaxhojnë ata lojën si duan. Dhe kjo i vënë në vështirësi skuadrën kundërshtare. Okej, nga ana tjetër ka fituar edhe Interi me Veronën blet 1-0, edhe Interi një skuadër që gjithmonë ngjall interes, edhe pse vendet e para janë mes Napolit, Milanit edhe Juventus, tani më shumë konferencë, por Interi Vilma është bërë një kaçë klasike. Domthonë kjo kaçë klasike për mua është më se merituar. Unë them që deri në fund kjo do jetë kaçë. Ajo po, blet. Ma më duket se Inter dhe Milan kanë pothuajse të njëjtën ecurinë. Nëse Napoli ka vazhdimsi, këto dy skuadra në çdo 3-4 javë bëjnë një hap fals. Pra nuk kanë atë vazhdimsinë që Milani ka Napoli. Blet, po kurse Interi një barazim me Monzën sigurisht normal nuk ishte normale, por Interi ka tjetër hap. Ajo që po bën, për shembull, gabimet e Milanit bën të paktën në dy ndeshjet e fundit. Po, dy ndeshjet e fundit. Sepse mirë me Romën ishte 2-0, por tani ishte 2-0 me Lecën. Po, edhe po, jam i bindur që të dyja skuadrat, edhe Interi edhe Milani ka pik, kanë ndeshje dhe mendoj që do të afrohen akoma më shumë. Okej. Okay. Roma Fiorentina 2-0, nuk e di nëse ka përfunduar, po, dhe regjia ka përfunduar, okay. 2-0 me një mangë me një lojtar me sigurisht që tashmë. Po hapi Romës si duket në këtë sezon apo është ajo kaçi e parë dhe pastaj këto ekipet e tjera? Romën e shikoj, por deri te ato kompeticionet jashtë Champions League-s, sepse thash një herë, kaçen klasike, domethënë ajo kaçi që tashmë është krijuar, sepse edhe Juven kur ishte larg, të them të drejtën, thash herë, e mendoja, edhe pse problemet e Juves janë shumë më të mëdha se ato, sepse ne akoma nuk dimë se si do shkojë fati Juves, por ne po flasim për atë çka shikojmë për futbollin e luajtur, sepse Juve mund të përfundojë më keq, por megjithatë unë do thoja janë shumë hapa përpara, domethënë në kuptimin fjalë. Nëse Napoli është një hap përpara se Milani apo se Juve se këto, sigurisht që edhe këto skuadra kurse si Roma, Lazio normalisht janë poshtë kaçës. Mirë, këtë pjesë të tretë të afizit do të dalim pak tek kampionati shqiptar, të skuadrat tona. Është mundur Partizani nga Vllaznia në shifra 2-1, nga netër ka fituar Tirana me Laçin, barazi me Gnati Arzeni që në një farë mënyrë një surprizë të këtij kampionati. Si e pe këtë javë? Në përgjithësi, Vilma, duke parë në këto 16 javë sa janë zhvilluar, asnjë skuadër nuk është të ketë një diferencë me skuadrat tjera dhe ta vrasë si thotë kampionatin.
si të kabinatet sot pak e shumë në Europë. Është një shprehje që është më se normale, po. Po jo, duke përdor siç kemi pas raste të tjera para 2 vjetëve, Vllaznia. Shkoi skuadra nga 10 11 pikë. Vllaznia shkoi 11 12 pikë përpara, pavarësisht se humbi kampionatin dhe humbi për gabimin e saj për mendimin tim. Sigurisht. Dhe na ir Tiranën e kena pasur shkputën herë tjera. Kësaj rradhe, të njëjtat gabime që i bën Vllaznia në Shkodër, të njëjtat gabim Partizani këtu me Vllaznin. Të njëjtat gabim që i bën Tirana me Laçin 3-3 këtu, shkon bën gabimin Laçi po në shpinën e vet, 1-0 për Laçin, 2-1 për Tiranën. Pra diferencat janë kaq minimale sa grupi i 5-shit par, 4-5, secili prej tyre mund të thënë unë do të dal kampion. Nuk e kemi siç kemi pas përpara një diferencë, një mbytje të kampionatit nga një skuadër vetme, sepse gabimet janë më elementare. Edhe atë ditë u e bë neshën e Partizanit që janë në vend parë, edhe me Vllaznin që janë vend e pe. Gabo pasime njëra, gabo pasime tjetra. Der përpara portet njëra, vetëm me portierin der topin jashtë. Vetëm der pra janë të dyja format e kësaj që skuadrat tona vujnë për teknikën, vujnë për taktik, vujnë për fizik. Edhe anë fizike. Partizani në fund që rekordin e fundit, sigur maroi u dorzu komplet. Pra e ringjalli Vllaznin. Megjithë, atë duke pas parasysh edhe mënyrën e lojtarëve që ka, duke pas parasysh edhe anën teknike që ka Vllaznia zakonisht lun me topin. Ndryshe po doli jashtë topit, Vllaznia bëhet e pavleshme. Atë ditë doli Partizani skiqte sepse duke pas parasysh që bazohet te ana fizike e kësaj skuadre, kur vi del jashtë edhe nga ana fizike, kush metat aty për të lujt topin, për të manovru, për të bërë disa veprime të mira? Asnjë. Okay. Klevis, megjithatë interesant duket ky kampionat, aq më tepër në javën 16 që kemi në krye tabelës renditjes her Partizanin, her Tiranën, më tej duke mbritur nga Partizani deri tek Vllaznia, që është kjo pesçja kryesore. Tani humbja e Partizanit në këtë moment me kaq pranë me Tiranën, nuk e di, ose si e pelojën më saktë se ka ndeshje rikuperimi. Vërtet, loja nuk është se ishte në gjendje në nivelin e Partizanit që pretendohet, por duhet themi që ky kampionat ka qenë shumë rivalizuar. Por duke i parë skuadrat në tërësi në përbërje, edhe në merkaton tani, mendoj që Partizani vërtet nuk e mendoja kurrë që mund të humbiste, mund të shkonte te barazimit, edhe pse Partizani shpërdoroi në disa situata, por duke menduar që do thonë ju pse e lidh me akademinë, me fushën e re që ka bërë Partizani. Unë mendoj që Partizani ka pas shumë luhatje, ka pas një kurp jo të njëtrajtshme gjatë kampionatit dhe golet e marr janë një fakt. Ne po diskutojmë pak me Tamin, nuk mundet kurse si një skuadër si Partizani që të bëjë leadershipin në kampionat dhe të marrë ai shumë gola, janë shumë gola të marr. Megjithatë, deri në fund unë mendoj që Partizani do t'ja dalin ban, do dali kampion, sepse Tirana do ketë probleme edhe për disa largime lojtarësh. Dhe sigurisht që kjo ndikon shumë për të rivalizuar një skuadër, sepse ne themi realitetin që Partizani dhe Tirana, sepse Vllaznia dhe Eknati janë të gjitha pas, këta dy janë që do luftojnë më fort për titullin kampion. Bled, si ke parë për gjatë kësaj periudhe, normalisht Partizani Tirana, po Vllaznia, Eknati, aty Erzeni, Laçi, ose është një... 7 pikë është... Po bra, nga zona UEFA-s, me rënien 7 pikë. Sa i përket ndeshjes së fundit, mendoj që Vllaznia bëri ndeshje të mirë. Ndryshe Partizani, që më ka pëlqyer zakonisht Partizani në mënyrën si ka luajtur. Gjithashtu edhe Tirana, mendoj që dyja skuadrat, Partizani dhe Tirana, kanë lojtarët ndoshta më të mirë të kampionatit, skuadrat më të mira të kampionatit. Edhe Tirana mendoj që bën një lojë shumë të mirë dhe më pëlqen. Mendoj që Tirana ndoshta këtë vit, si e shikoj unë, ka ekip më të fort, më të mirë, edhe më të bukur për t'u parë se sa vjet. Në qoftë se do të ketë largime, ëh. Është për t'u parë pikërisht se kush do të largohet apo kush do të afrohet, po te Tirana më bën përshtypje që kushdo që mungon nuk bie shumë në sy. Kurse te Partizani kjo ishte javë e parë në Mosgaboj që mungonte Skuka dhe Partizani vuajti shumë për sa i përket repartit të sulmit. Tamë duke parë dhe renditjen, a janë aty ku duhet, pra a e përfaqësojnë realisht skuadra aty ku duhet me renditjen apo ndoshta dikush mund të kishte më tani shiko pikët më shumë. Vilma ka një gjë, nëse janë pikët janë aty dhe ekipet a pasqyrohen me vlerat e skuadrave. Sigurisht, por jam më së dakord sepse thash për deri në këto momente nuk kam asgjë me Partizanin, thash diskutimet që kam me Partizanin janë brenda Partizanit,
që do të thotë që Partizani e Parapunës njëherë është një skuadër që vërtet është një kandidat për titull kampion, aq më tepër tashmë i bëri dhe kompleksin dhe tashmë Partizani shërbiten në një kompleks nga më modern që është në Shqipëri, por unë di them vetëm një gjë, nëse Tirana nuk do ketë probleme largimesh futbollistësh, sepse në këtë moment që flasim ne dhe Vllaznia për shembull ka marrë një futbollist të kombëtar siç është Balaj. Balaj po. Në këtë moment Egnatia që mbas largimit të Tetopës, që me ardhin e trajnerit Duro, sigurisht që tani në duart e skuadrës ka rënë një trajner që e njeh shumë kampionatin shqiptar, ka bërë mirë me, me Laçin, ka bërë, domethënë, dihen këta trajnerët, por të paktën distanca është që që nga ato ekipe që rrezikohen deri lart, sigurisht që zona është atill që 7-8 pikë ndajnë këtë. Por un paktën ne po diskutonim me Dalipin që un nuk i falem Partizanit që normalisht në 16 javë kampionat të pososh 19 gola, un nuk arrita kuptoj, domethënë se si një skuadër që kërkon që ka brenda një bazë shumë të mirë, sepse edhe në ekipin kombëtar nga kampionati nga Abizene Superiore sigurisht 3-4 lojtarë të Partizanit janë kandidat kryesor. Por megjithatë thash një herë, Partizani është kandidat, por me forcimin e Vllaznisë dhe me lojën e mirë të Egnatias, sigurisht flas për zonën e Kaçës, ë, sepse po mirë, ato që do të luftojnë patjetër. Të them të drejtën, dhe të utën, normalisht nuk kurse si nuk i mendoj, sepse kur shikoj që kampioni po, për këtë ta pyesja e Afizin, fakt. Dakor. Profesor, nuk e di, në këto vende të utën edhe Kuksin kemi kopa i parë. Si të duket kjo renditje? Këto ka qenë me oscilacione të theksuara, se oscilacione kanë pas gjithë skuadrat, ë. Unë përmenda pak skuadrat e Kreut, po edhe poshtë kanë pas oscilacione. Pra, në qoftë se Teuta fiton me Tiranën, nuk ka se si të humbin 4-0 në Shkodër. Logjika. Pra, janë edhe këto levizet saj, të cilët Kuksi që një moment e kemi pa mos gabon deri në vend 4. Kuksi mundet Kukës 0-1 nga Teuta. Edhe pra janë disa momente të cilat tregojnë që skuadrat janë. Këto vitosh. Këtu është një problem i madh për këto skuadra të cilat pa prit dhe pa kujtuar shohin veten në fundin e tabelës. Pastaj fillojnë to largimet edhe ndryshimet në skuadër, të cilët gjithmonë vujnë skuadrat në këtë rast, se çdo njeri që vjen, çdo trajner që vjen, gjithmonë do të sa të përshtatet me skuadrën, sa të fusi edhe filozofinë e vet, skuadra që orientohen. Në çfarë do kishin vazhduar ndoshta me të njëjtën mundësi për t'i dhënë edhe një gjithmonë shpresë dhe për shpresu kur një trajner e shikoj që punon. Ndash edhe Teuta, ndash edhe Kuksi, unë besoj që do kishin qenë më mirë. Po për të rikthime, Dalipit që me ndonë, Balaj, ndërkohë Lushnja nga nga tjetër, Lushnja... Jam vlerështuar, për kampionatin tonë. Por, a do din për shtaten mirë ato? Po pa tjetër, që... Kanë lënë se kanë luar në ekipe tjera, absolutisht. Pa diskutim, janë lojtarë të kalibrit lartë që nuk e këtë në të vështirë farë të për shtaten, aq më tepër që kampionati jonë nuk është se ka ndo një ritëm të jashtëzakonshëm. Por që edhe këto në pjesën e fundit të renditjes, mendoj që se po citonte Tami, po thoshe që 7 pikë janë afër, por këto 7 pikë janë shumë të shenjta. Unë do vlerësoja shumë një skuadër të Kreut, sidomos, që të ketë një ekuilibër, pra më mirë të dalë barazim se sa të humbasi. Sepse kur humbet një skuadër e Kreut, tregon që s'ka stabilitet në lojën e tyre dhe tregon pasiguri pas. Siç është edhe rasti i ndeshjes fundit të Partizanit, nuk duhet të humbiste minimalisht në ndeshje me Vllaznin, sepse një pikë që ne i themi janë afër, do të vlej shumë për të ardhmen. Kjo krijon dhe siguri pasaj për vazhdimsinë. Skuadra që nuk pson gol është më e sigurt, del më e qartë për para. Kur ti pasaj ke këto dizekulibër me rezultate, fiton, humbet, merr gola, kjo nuk të krijon stabilitet. Bleda, po prodhon ndeshje të bukura kjo kampionat? Pak të ndërë njërë në 16, apo prisje më tepër sa i dakon në raport me cilësinë e lojtarëve që janë tek ekipet, se kjo loja... Çdo ndeshje është në raport me cilësinë aty që tha dhe profesor Afizi. Paktën minimumi, nëse lojtarët janë të mirë teknikisht, atëherë është bëhet një ndeshje e bukur për të parë minimumi. Por që ka skuadra që kanë probleme teknike shumë të mëdha. Pavarësisht kësaj, mendoj që edhe ndeshja Partizani Vllaznia apo edhe Laçi Tirana personalisht më pëlqyen, bën futboll të mirë, nuk diskutohet gjithmonë për mundësitë që kemi ne. Okej, okay. Luftën e Kreut, si mendon kush do të jetë deri në fund edhe pse normalisht do të kemi edhe Tiranë? Mendoj që duke futur edhe Egnatian në katër skuadrat e para do të bëhet një luftë e fortë. Okay. Unë dua të shoh vetëm diçka me rezultatet që kemi parë në të paktën në këto 16 javë, unë di të them vetëm një gjë. Luan Kreu me vendin e fundit, pavarësisht në letër të ditë ke parasysh nuk e parashikon dot. Domethënë nuk bën dot një parashikim sepse diferencat. Por unë po them nuk do të nuk do të bëj parashikim sepse e atill është kjo, kjo renditje është atill që thash një herë. Tani çat diskutoj unë kur Kastrioti ka 4 humbje, Partizani ka 5 humbje. Tani statistikat e një ekipi që do të dalë kampion, duhet i ketë pak.
Statistikat janë, në fund fare statistikat do bëjnë dallimin. Ekipi që është i mirë, pse është ekipi mirë? Po tani në 16 javë Partizani ka ngrënë gjithë kampionatin e Partizanit kampion, ishin 20 gola. Partizani ka ngrënë 20 gola në 16 javë. Okay. Megjithatë, që është pretendent, po sigurisht që pretendent është, po statistikat i ka kundër. Kemi ndeshje për të parë, absolutisht edhe më të bukura do të vinë, ndoshta më të forta afizi e fundit. Në çështë do shtohet bala, do shtohet në litar tjetër siç ka ardhur edhe Lushkja. Po. Po largimi gjigjet çose do iki gjigja, nuk e di se si është, ama nuk e di. Ima un duat në vizoj. Litar që do iki litar që jo profesor që isha vetëm në vizoj. Është vështirë të zëvendësohet. Bjem bala, sigurisht që bala është si puna e saj që ka një kaq kohë jashtë. Por Regi Lushkën, të them të drejtën, nuk kam më, por normalisht nuk e prisja që të vinte. Domethënë, paktën, okay. Sepse ashtu siç mund të ikë Xhixha, edhe uroj që të iki, e më zvi më, por ja, largimi i tij thamun i prish pun kampionatit tonë. Sigurisht. Ai është një litar që ishte në vërtet i spikatur ndër ne me gjithë dhënat, me gjithë aftësitë. Në ekipin tonë na bën punë, por ikin andej dhe vin prapa me golat që shënonte. Tirana do ta vuj. Tirana do ta vuj. Normal. Noshte Vllaznisi shtohet një aset shumë i mirë. Ne do të flasim edhe me Afizin dhe me Dalipin sigurisht një javë të ardhshme. Faleminderit që më vuan studio. Faleminderit Amin Kona, faleminderit Bledi Shkëmbi. Gjithashtu. Të dashur miq, ne kemi përfunduar Studio Sport. Do të shihemi javën e ardhshme. Ju uroj një natë të qetë. Bashkëmirëtakofshëm.